Godina e shkollës së mesme Naim Frashi në Durrës është duke u rindërtuar pasi u shem si pasojë dëmtimeve që pësoi nga tërmeti 26 në dorë 2019. Punimet u mundësuan fal financimit nga Bashkimi Evropian nëpërmjet projektit EU for Culture, zbatuar nga UNDP. Emiriana Sako, kryetare Bashkisë së Durrësit, është shfaqur së fundmi gjatë inspektimeve të punimeve në këtë godinë arsimore. Ajo u shpreh pas inspektimeve se punimet kanë ecur me ritme të mira. Këtu punimet kanë ecur shumë mirë, duket shumë qartë. Nga faza sa ku ndodhet objekti, pra shohim që pjesa e instalimeve ka përfunduar, pjesa e shtrimit të pllakave është drejt përfundimit. Siç thatë ju, janë porositur dritaret dhe dyert. Duhet konsiderojmë që është edhe një volum pune i madh këtu, sepse ky është një gjimnaz i madh. Me hapjen e shkollës së re do të kemi patjetër kërkesa të shtuara për fëmijë dhe nxënësit për të ardhur për studuar, edhe sidomos në një objekt të ri i cili tashmë është me standarde bashkohore. Shkolla e mesme Naim Frashëri me 850 nxënës është një nga shkollat me tradita në arsimin e brezave në qytetin e Durrësit dhe prej kohësh ka qenë ndër institucionet më të suksesshme arsimore. Ajo parashikohet se do të shërbejë edhe si qendër komunitare për zonën.